Mirë, kam në këto momente, do të qëndrojmë sigurisht e ajo që ndodhi sot në aksion e policisë në kampin Ashraf 3, kam në studion e News Hour e Tleva Deliaj, gazetare kronike. Faleminderit. Faleminderit. Lidhur me aksionin e SPAK, cilat janë detajet që ke mundur të mësosh e Tleva dhe a është bërë konform të gjitha rregullave, sikurse në fakt edhe në njoftimin e saj Ministria e Brendshme e deklaronte këtë. Nga gjitha dënat që kam unë dhe që kemi siguruar gjitha, është bërë konform gjitha rregullave. Është një vendim që është marrë nga gjykata e posaçme kundër krimit organizuar ditën e djeshme për kontroll në kampin Ashraf dhe është ekzekutuar, ka shkuar sot për t'u ekzekutuar nga forcat e policisë. Kanë qenë dy prokurorë që kanë kërkuar këtë gjë bashkë me punonjësit e policisë, forcat rinea dhe është bërë gjithçka konform ligjit dhe konform rregullave, por është hasur në rezistencë nga ana e mujahedinëve. Sipas të dënave që raportoi edhe kolegu Via, por edhe kolegu Musaj, bëhet me dije se në fillim nuk është hasur në rezistencën e këtij operacioni policor, por situata ka filluar të tensionohet pak kur policia ka sekuestruar laptop, por është diçka, është diçka që ndryshon. Ka forta për një aksion terrorist, qoftë edhe të sinëve kibernetike. Sa informacione kam unë, hetimet që po kryeshen nga SPAK dhe për cilat është kërkuar që të bëhet një kontroll brenda kampit. Kam pasur informacione në lidhje me sulme kibernetike që ata mund të kenë kryer ndaj shteteve të tjera. Domethënë kjo është në shkelje të marrëveshjes që shteti shqiptar ka me mujahedinët që janë strehuar vetëm për qëllime humanitare. Domethënë në marrëveshje është qartësisht e thënë edhe e nënshkruar që nuk ka asnjë lloj sulmi për vende të tjera. Iranin jo, por as Shqipërinë dhe vendet e tjera. Dhe kjo dyshohet ke qenë arsyeja pse është kryer një kontroll i tillë. Edhe për persona të tjerë që dyshohet, që mund të kenë qenë antar të MEK dhe mund të kenë devijuar rrugës, siç ka pasur rast edhe vitin e kaluar që janë bërë dy operacione nga SPAK për të kryer sulme të tilla terrorista. E kuptoj, nga ana tjetër, mund të zbulohen çuditëra në kompjuterat të tyre pasi duhet edhe një farë kohë, të lihet kohë sigurisht të organeve kompetente për të zbërthyer. Sipas informacioneve të mia, aty nuk ka vetëm kompjutera apo laptop të thjesht që janë sekuestruar. Ndoshta edhe kjo ka qenë arsyeja e rezistencës. Janë jemi hasur me një kompjutere të teknologjisë së lartë që duhet shkoduar, duhet kohë që të hapen dhe të shifet se çfarë kanë brenda. Dhe kjo mbase kjo ka qenë arsye pse ata nuk e kanë pritur mirë këtë operacion të policisë, sepse nuk ka asgjë kundër ligjit aty. Domthonë policia shqiptare mund të futet në një territor që është i Shqipërisë në fakt. E kuptoj. Por nga ana tjetër lind pyetja natyrshëm, çfarë i duhet mujahedinëve të pozicionuar në Shqipëri prej shumë vitesh tani më në një territor që bashkëtojnë me njëri tjetrin? Këto kompjutera ose le të themi këto teknologji të një niveli të modernizuar dhe të lartë. Ata janë një popullsi që janë shumë të zhvilluar të paktën në këtë drejtim. Në lidhje me teknologjinë janë shumë hapa para dhe dihet tashmë që ata e përdorin teknologjinë për qëllime që deri tani nuk është të përcaktuar saktësisht nëse është bëhet fjalë për sulme terroriste, spionazhe apo gjëra të tilla. Por që kjo pastaj është pjesë e hetimit dhe këtë do të provojë SPAK nëse janë përdorur këto mjete teknologjike për të kryer sulme të tilla. Ju keni prej vitesh që ndiqni ngjarjet e kronikës së Zez. A keni një këndvështrim pse kjo rezistencë e mujahedinëve ndaj aksionit policor kur s'ka qenë hera parë në fakt? Në fakt nuk kuptohet sepse duhet dhe që këtu nis dyshimi. Pse? Sepse në momentin që drejtori i përgjithshëm i policisë ju ka treguar një urdhër për kontroll, që është urdhër gjykate në fakt, aty nuk ke çfarë të kundërshtosh më. Ata nuk kam pse ta kundërshtojmë këtë gjë, sepse nuk pritet tani që të shkojnë tek noteri për të notarizuar një vendim gjykate. Kjo është s'ka sens. Dhe që nga ky moment fillojnë dyshimet se pse? Pse duhet të kundërshtohet? Nëse ata nuk do kishin asgjë për të fshehur, atëherë mund të hapet portalësisht, policia të kontrollonte, të kryente, të sekuestronte ato materiale për të cilat dyshoheshin që mund të jenë përdorur për sulme të ndryshme apo për veprime të tjera që SPAK i konsideron si pjesë të rëndësishme për hetimet dhe të mbaronte puna me kaq. Por jo vetëm kjo, ata nuk mund të flas tani sepse është shumë shpejt për të përcaktuar nëse personi që ata pretendojnë që është ka humbur jetën si pasojë sulmit ndaj policisë është vërtet kështu, apo ai kishte vdekur më përpara dhe kjo do jetë pjesë e mjekësisë ligjore për të përcaktuar shkaqet e vdekjes së tij, kohën e vdekjes, që është shumë e rëndësishme se kur ka ndruar jetë dhe për çfarë arsyesh.
por që me sa kuptova unë ata prapo hasin penges për të kryer një ekzaminim të tillë. E kuptoj. Nga ana tjetër, nëse do ndalemi pikërisht tek pretendimet e mujahedinëve se një person ka ndruar jetën sipas deklaratave dhënë edhe për mediat, gjatë gjithë kohës e kemi transmetuar nga gazi lotësjellës. Nuk po i futemi, le të themi, për të kuptuar dhe u lumtuar më shumë nëse një person mund të ndrojë jetë nga gazi lotësjellës ose jo, por ka dy deklarata kontradiktore me njëra tjetrën. Kjo varet, pastaj sepse duhet të shërbejnë edhe kamerat e sigurisë për treguar këtë lloj dinamike, për të sqaruar edhe opinionin publik. Mjekët ligjor nuk kanë është mund ta gjejnë lehtësisht kur të kryhet autopsia e këtij personi se ora kur ka vdekur, shkaqet pse ka vdekur dhe nëse vërtet ai ka vuajtur nga ndonjë sëmundje dhe është përkeqësuar gjendja e tij nga gazi lotësjellës apo ka shkaqe të tjera. Dhe sigurisht edhe kamerat e sigurisë do ndihmojnë për të parë sulmin nëse ka pasur diçka të tillë ose ky person ka qenë në mesin e këtyre personave të tjerë që në momentin që ata pretendojnë se janë sulmuar. Deri tani policia ka mohuar dhe ministria e brendshme që ky person të jetë të ketë humbur jetën si pasojë sulmit ndaj policisë, por tashmë pritet vetëm autopsia, raporti i mjekëve ligjor. Hipotetikisht, nëse mund të rezultojë një flusk sapuni, e gjithë kjo situata e ndrimit të jetës së një qytetari qoftë ky nga Irani, a mund të dëmtohen edhe motele, temi këto marrëdhëniet, pasi duket se marrveshja mes Shqipërisë dhe Iranit është dëmtuar, ajo humanitare e firmosur Unë nuk besoj, domethënë në qoftë të se, është një situatë hipotetike, cilë vetëm me supozime mund të flasim, por edhe në qoftë të se provohet që ky person mund të ketë humbur jetën si pasojë një sulmi e një përplasje të le të themi apo nga gazi lotësie. Pasi kishte edhe policë të dëmtuar. Po sigurisht që ka edhe policë, nuk ka pse të prishet një marrëdhënie sepse është diçka që ka, domethënë është një kundërsulm që ka ndodhur aty. Policia ka hasur rezistencë, ka përdorur metodat e saj për të shpërndarë turmën, siç mund të ndodhe edhe të shpërndarën turmat të qytetarëve shqiptarë në një protestë të caktuar. Dhe ndodh një incident i tillë, pastaj se çfarë veprohet më tej me marrëdhënie diplomatike, kjo mbetet për t'u parë në vazhdim. Në thelb, është skandaloze shkelja e marrëveshjes humanitare dhe përdorimi i kampit për qëllime politike ose për sulme kibernetike, për qëllime terroriste gjithashtu, pasi të gjitha këto pista duket se po hetohen. Sigurisht që kjo është skandal, sepse në rast se ne kemi pranuar fështeti shqiptar, ka strehuar mujahedinët në vëndin ton tashmë prej vitesh, nga 2013, kjo ka shën kushti i parë një marveshe për ata të mos kryen asë një vepër penale që të sonon shtetet të tjera apo shtetin ton. Dhe në rast se provohet që është kryer një krimi tjil, atër kjo është skandal, ata nuk janë përmbajtur marveshes. Ndërkohë që ne nga kjo marveshe mund kemi pasur pasojat të tjera, si që ishte sulmi kibernetik që i ndodhi institucioneve tona vitin e kaluar. Për këtë arsye, se kjo ishte një nga motivet kryesore. Dhe një zinxhir më pas masash që qeveria shqiptare mori. Që ndërpreu edhe marrëdhëniet diplomatike. Edhe diçka të fundit e Tleva. Pasi dëgjuam bashkërisht kryeministrin Rama në Real Story në nëntor që ka deklaruar se nuk tolerohen veprimet e palishme të mujahedinëve. Çfarë ndodh nga sot e tutje, momentin që serverat, laptopet dhe e gjithë teknologjia e lartë që është sekuestruar tani më dhe është në duart e policisë, do të mund të japi indicje dhe prova faktike mbi këtë gjë. Të paktën ligjërisht, për asa i takon institucioneve ligjzbatuese pa u futur tek pjesa diplomatike dhe politike e situatës, atëherë në qoftë se zbulohet një gjë e tillë në kompjuterin e sekuestruar, atëherë do shkohet më tej për të gjetur identifikuar persona që i kanë përdorur këtë, sepse nuk mund t'i fajsosh të gjithë bashkë, mund të jenë një grup personash, mund të jenë persona që janë futur si spion ose që janë indoktrinuar nga persona të caktuar nga Irani, mund të kenë qenë pjesë e MEK, por më vonë kanë devijuar gjatë rrugës, edhe janë përdorur për spionazh brenda kampit, që të çon informacione aty, atëherë ata persona do mbajnë përgjegjësi ligjore. Pjesa tjetër mbetet për këtu parë, se si do të jetë qëndrimi diplomatik dhe politik në lidhje me marrëveshjen që është me shtetat që janë strehuar këtu. Etleva, të falenderoj.